Ngjarja e ndodhur në spektaklin televiziv ku banori Joz Marko goditi me shpullë Gjestin gjatë transmetimit mund të ketë pasoja serioze ligjore. Sipas Kodit Penal të Shqipërisë, ky veprim përbën vepër penale dhe mund të dënohet me burgim. Sipas nenit 90 të Kodit Penal, goditja e një personi tjetër edhe nëse nuk të lë pasoja të rënda fizike konsiderohet akt dhune me dashje dhe dënohet me gjobë ose me burgim deri në 2 vjet. Ngjarja, e cila ndodhi në mënyrë të papritur dhe publikisht përballë mijëra shikuesve, e rrit ndjeshmërinë morale dhe sociale të rastit. Megjithëse fakti që ndodhi gjatë transmetimit televiziv nuk e ndryshon automatikisht klasifikimin penal, ai mund të ndikojë në vlerësimin e rrezikshmërisë shoqërore të veprës dhe mënyrën si prokuroria i qaset rastit. Procedimi penal për këtë vepër zakonisht nis me kallëzim nga viktima, përveç rasteve kur prokuroria vendos të ndërhyjë vetë për shkak të ndjeshmërisë së lartë publike, siç mund të ndodhë në këtë rast konkret, ku incidenti u bë viral dhe shkaktoi reagime të shumta në rrjetet sociale. Në rast se do të provohet përmes raportit mjekësor se viktima ka pasur dëmtime fizike, atëherë rasti mund të klasifikohet më rëndë dhe të kualifikohet sipas neneve 88 ose 89 të Kodit Penal, ku dënimet parashikohen më të ashpra se 2 vjet burgim. Kujtojmë se në rastin konkret Gjesti është trajtuar menjëherë pas incidentit dhe sipas raportimeve gjendja e tij është stabilizuar. Lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.